Mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes gjithëve, mirë se keni ardhur si çdo ditë në orën 9:30 me mua dhe Anjezën. Anjeza. Urdhëra. Më lejo të bëj një bekim përpara se të filloj me temën e sotme. Atëherë Anjeza, ti, Anjeza Maja, Gos Pirone, shumë e bukur, ish mis, me të gjitha virtytet që mund të ketë një prezantuese nga më të mirat në botë, sot unë ty të bekoj me një kuror ulliri, e cila në shenjën e lavdis, pastërtis, të paqes, jetëgjatësisë, të pjellorisë, të fertilitetit, kështu është cilësuar ky frut i magjishëm për të thënë vërtetën. Kaq kisha. Çfarë të them unë me këtë pamje? Atëherë sot do të flasim për ullinjt. Jemi fiks në sezonin e tyre. Sugjerojmë që t'i hani sa më shumë ato, të merrni vlerat që kanë ky produkt, ky frut i mrekullueshëm i natyrës. Për të vërtetën, Anjeza është një nga pemët që ka lindur me njeriu, daton 20 deri në 40 milion vjet përpara, janë gjetur, domethënë, pemë që janë vërtetuar që mund të ekzistojnë në Itali, pastaj është përndarë le të themi në mesdhe. Megjithatë, të gjitha këto detaje ne do t'i përftojmë nëpërmjet historikut sigurisht, ndërkohë që çdo ditë më shumë i mëshohet faktit që të mbjellim sa më shumë ullinj. Ndjekim klipin. Akoma nuk dihet koha e saktë në të cilën ka filluar kultivimi i ullirit, por thuhet se ai është kultura bujqësore më e vjetër në historinë e njerëzimit, bazuar në dokumentet e para arkeologjike, historike dhe agronomike, se ai ka qenë i përhapur në shumë vende që lagen nga deti Mesdhe. Ulliri në Shqipëri është një kulturë bujqësore shumë e vjetër. Sipas studiuesve, pohohet se emri ulli vjen nga një emër ilir. Straboni në veprën Gjeografia shkruan se Iliria është një vend i ngrohtë dhe frutdhënës, plot me ullishta dhe vreshta. Po ashtu në fondin gjenetik të ullirit në botë, ndër 500 varietete të regjistruara, renditen edhe 25 deri 28 varietete autoktone shqiptare. Që ulliri në trojet shqiptare është autokton, kjo tashmë dihet, pasi në 1/3 e hapësirës shqiptare, klima është e përshtatshme për rritjen e kësaj peme. Shqiptarët në lashtësi kanë qenë të lidhur ngushtë me ullirin, çka na e vërtetojnë ullinjt shumë shekullor, si ulliri i Gjormit, që është mbi 2000 vjeçar dhe hyn në ullinjt më të vjetër në Ballkan. Ulliri ishte ndër pemët më bujare që kishte ushqyer njerëzit në Iliri, kishte bërë emancipimin e tyre, kishte shpëtuar ata prej barbarëve, kishte shtuar kulturën dhe civilizimin. Epioriotët, një ndër simbolet e tyre kryesore, kishin kurorën me degza e gjethet të pemës së bekuar, simbol i gëzimeve dhe fitoreve në luftë. Në Shqipëri, deri pak vite më parë, numri i bimëve të ullirit i kaloi 4 milion rënj, kundrejt 3.1 milion bimë që ishin në vitin 1992. Ndërsa prodhimi ka shënuar një rritje me rreth 30.000 ton, kundrejt 20.000 tonëve në vitin 1992. Sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Bujqësisë me bimën e ullirit në Shqipëri, merren rreth 100.000 familje fermere, prej të cilave 44.000 e kanë përparësi kulturën e ullirit dhe 11.000 e përballojnë jetesën me të ardhurat financiare që siguron kjo kulturë. Janë 130 linja të ngritura në vend, me kapacitet për punues 10.000 ton ullinj në sezon. Kjo është e barabartë me 36% të kapacitetit për punues në shkallë vendi. Do t'japim shumë informacione që kanë të bëjnë me ullirin gjatë ditës së sotme. Mjafton të qëndroni në shtëpinë tonë. Tani është momenti të gatuajmë. Fabiola, Sulmina, ti nuk shpëton pa u bekuar nga unë sot me këtë deg ulliri në shenjën e shefes më të mirë që ka ndonjëherë. Do ta bësh me këtoja? Jo me? Po, jepit. Mirë se erdhe Fabiola. Mirë se u gjeta mbas kaq kohësh. Ta mbaj apo ta heq? Tani mund ta heqësh e morë për bekimin në mëngjes. Po tashmë është sigurt që do dalësh mirë. O çaj ylli. Tani çfarë mënyre mund të përdorim për të bekuar Florin, ë? Se deri tani janë bekuar unë, të më eci dita mbar jeta. Mua mund të bekoni duke më dhënë ndonjë gjë të mirë për të ngrënë njerëz është tjetër. Ja receta, shpërblimi me receta të mira. Çfarë do na gatuash? Kush na ka shar? Kush na ka shar? Çfarë do gatuaj? Ky është bekim, nuk është shar. Çfarë do gatuajmë? Si mëngjes e nisem me një omlet. Po. Gjithmonë alla Fabi. Alla Fabi. Si e ka Fabi? Unë të njoh shumë pak, njoh vetëm prej Masterchefit, nuk kam rastisur. Jo, do bëjmë më të bardhën e vezës, do ta bëjmë me pate e ullirit të zi, dhe të verdhën do ta lëm ashtu siç është.
në diçka që ka dhe ngjyra, janë 3 ngjyra, e zeza, e bardha dhe e verdha. Sigurisht duke ruajtur dhe vlerat e themi ullirit. Dhe vlerat të verdhës së vezës dhe ullirit domethënë. Edhe bukën? Bukën do ja bëjmë më tepër për dekor që të lyejm me pak gjalp dhe me paten e ullirit. Mirë. Një recetë shumë e thjeshtë, një mëngjes surprizues. Alla Fabiola. Alla gjithmonë. Alla Fabiola. Okej, marrim vezën e ndaj. Do t'i themi përbërësit njerëz të fillojmë. Po, përbërësit, bukë, vezë, gjalp dhe ullinj. Kaq. E thjesht fare. A do të ndihmoj unë? Do të çojë ca ullinj? Po. Unë kaloj këtej. Fabiola, unë edhe të bekova, nuk krive gjakut. Për çka kene për ujë? Jo, kalo ti këtu që të pastrosh. Pastrosh ullinj. Shumë bukur. Me vezët. Me vezët e tua. Domethënë, me vezët e tua për momentin. Anjeza. Urdhëra. Shive si pastrohet ulliri. Shumë bukur. Me thik. Me thik. Sa pun do kesh për të bërë pate, ha? Si ka rastisur sot këtë temami, edhe me kështu, me fustani e shil. Me fustani e shil, po. Me ngjyrën e ullirit, me ngjyrën e tokës. Ndërkohë që qërojmë ullin të zi. Sepse... Kemi dhe jeshile? Ja, fix. A gjyrë ulliri? Jo, së qëve gjyrë ulliri. Unë jam daltonik, dhjet kjo punë. Tani, ullinjt janë përdorur edhe mod në familjet tona dhe bëjmë shumë mirë që i përdorim dhe sugjerojmë që përdorni edhe më shumë ato për efektin e mirë që japin në organizëm, duke në arritur jetëgjatësinë e të gjithë qelizave të trupit, të flokëve, të shikimit, të energjisë pozitive që marrim, se ka të bëj shumë ushqimi edhe me energjinë pozitive, të hash gjëra të mira, të bëjnë mirë edhe për mendjen. Romakët, grekët e lashtë, ku di unë, e gjithë pjesa e mesdheut ku janë gjetur pemë, le të themi prej vitesh, e kanë përdorur gjithmonë për të lyer trupin, për të lyer flokët, si le të themi nga vajrat më të mirë për rigjenerimin e lëkurës së flokëve, masandaj është përdorur në kuzhinë. Spanja, me sa di unë, është në vendin e parë të prodhimit për sa i përket ullinjve, edhe pse e dija Greqia. Dhe shumë mirë bën që është Spanja, në fakt. Pastaj vjen Italia, vajin e ullirit italian të gjithë e njohin, dhe në vend të tretë është Greqia, dhe vjen keq se Shqipëria nuk është parë. Megjithatë, Shqipëria ka ullinj shumë të shijshëm, me shije shumë të veçantë, ndryshe nga shtetet e tjera. Ne i kemi shumë të mira ullinjt. Fabiola ka nevojë për asistencë. Si gjithmonë, furr me këto vatra. Jo, rregull e ke. Okej. E ke në rregull. Dhe më dizë këto që një kohë s'ishtë dhe bukën. Atëre. Fabiola, deri tani, çfarë ke bërë? Të bardhën e vezës, i hodhëm pak krip, pak piper, ta rrahim. Ta rrim ju farë shkume shumë, po jo se do ta bëjmë shumë. Dedhim pak gjalp në tigan. Se omleta, me thënë të drejtën, shkon shumë të gatuhet me gjalp. Po. Ndërkohë që mund të përdorim dhe vajin e ullirit. Jo, vaj e ullirit. Po e përdorim për ditë. Shive që vaj kemi, jo Fabiola. Vaj 500 vjeçar. Me gjethe me 5 djegës brenda. Jo, vaj e ullirit është shumë i mirë, po është më i mirë, domethënë të hajt krudo i gjatë sa të toksikohet në tigan. Që shumë më mirë toksikojnë gjalpit. Më vonë, është mirë të gatuhet apo jo? Ka disa variante. Dhe mami im thotë për shembull që mos gatuhet me vaj ullirit, se kthehet në kështu, kthehet në ashtu. Po edhe vetë shija ndryshon. Bëj 2 vezë, më thënë, një me vaj ulliri, një me gjalp, të dash atë me gjalp. Atë me gjalp. Mirë, ndërkohë që në kuzhinë ka ndryshuar edhe mënyra, kombinimi i gjalpit me vajin e ullirit është super shije. Unë të ndihmoj me grirjen. Të shtojmë ullirit. Dhe do bëjmë paten e famshme me ullinj. Me ullinj dhe me vaj ulliri. Realizimin e pates, ne do të përdorim... Ka shumë mënyra. Themi disa mënyra së bashku. Mund të bëhet me kaperi. Me kaperi, gjithashtu të shtuara. Me erëza të freskëta. Po, gjithmonë bërziloku është ajo që është e pranueshme se ka erë shumë të fortë dhe ulliri domethënë në vetvete shumë i rëndë domethënë. Mund të zbutet pak me shije selinoje. I shkon aq lezetshëm. Ka plot mënyra. Edhe kjo patea mund bashkohet dhe me gjalpin dhe nxjerrim një gjalp ulliri. Wow, një gjalp ulliri shumë i mirë. Po, këtë do bëjmë tani me bukën, domethënë që ta shoqërojmë si ti bruskete me omletë. Nuk di unë sa kjo është që alla Fabiola, pra e kuptova pse do shtojmë pak vaj ulliri këtu, krip jo se gjithmonë ulliri ka. Mirë. Mbasi ka lindur vajza, unë vendosa që t'ja dedikoj vajzës të themi dhe gjithë jetën time t'ja dedikoj një peme, ku ka bler një ulli shumë vjeçar, domethënë një fidan 3 muajsh, e morë dhe e kam mbjell.
Domethënë nga kaq tani është bërë kaq, po çfarë rëndësie ka? Unë do t'i përkujdesem asaj pemë deri në momentin fundit. Është një pemë që nuk kërkon shumë munda njerëz. Mjafton ta zëri dielli nga 5 deri në 6 orë në ditë, jedhësh ujë her pas here dhe that's it. Ajo bën dhe kokra. Po, bën shumë kokra. Edhe pse e vogël bën kokra. Është ulli nga ata të këmbës. Mund ma japësh pak vajin e ullirit që të përfundoj paten. Sigurisht në paten mund të hedhim edhe pak lëng limoni, e kemi shumë të mira aty nga ponti. Po. Më thuaj ti unë Ecim, stop. Do ta përdorim pak kursim sot jemi në ditën e vet, dita e ullirit dhe vaj të ullirit. Kurse këtu mos më kurse, më vjen keq, te vaj ullirit te kjo lëngu limonit. Shikoj si edhe. Bravo. Do më? Edhe pak? Shumë mirë. Tani, merë dhe disa erëza të freskëta. Po, patjetër. Do ta shudise furrën tani. Do ndonjë macchiato? Ashtu ti do të ta ul pak temperaturën? Lëri që të rëndësisë pak. Tani kjo është formë e çuditshme, s'ka parë herë të bëhet veza këtu në ajër. Jo që të pikset, po. Do të jemi në pak. Gati. Bravo. Kjo është pate alla anjeza. Me që jemi alla sot. Por kush është hall? Do të ta ul temperaturën jo? Jo, shumë që të shuhet. Tani vezët po i bën sy. Jo, omletën e rafa. Këtë e lash që të kryojt ideja dhe do të shtojmë dhe pak kremi. Dhe kisha shtuar në fillim, po s'ka problem, jemi akoma. Ta bëm pak me vonesë, na fal Fabiola, sta sotëm në kohë. Unë zakonisht për ta mpiksur atë pjesën sipër i vë kapak tiganit, është e vërtetë? Po, këtë doja, po doja një kapak, improvizojmë një kapak me një pjatë. Nuk doja ty loja. Shi. Je e kënaqur me ngjyrën e pates? Është okay. Shumë e mirë, pranueshme. E pranueshme, e bardhë, jeshile. E verdha jeshile. Apo e bardha jeshile? E bardhë, e verdhë. Lëm kështu. Shumë bukur. Tash do merrim, mund të bëjmë dhe një mënyrë tjetër, gjalpi për shembull. O, kjo era vezës së skuqur është, ku di unë, duket vetja si në parajs. Fabiola, se mos në ndikesh në Jo. Fabiola, i përdor ullinjt në shtëpi? Po, shumë. Cilë zonë të pëlqen? Mua këto zinë më pëlqen sepse në gatime janë shumë të milçojshie. Nuk e pse na e kursem bukën, na bëj sa feta. Okej, sigur. Mos ta kurse. Se unë me njëzën, pasi mbarojmë emisionin, jemi shumë... Shijoni, akoma më tepër. Është branë shijoni zakonshëm që ne... Ta ulim pak o florit e më? Po, Fabiola, të lë dhe pjatën e servirjes, ta kesh kështu që të jesh gati direkt për ta servirë, nuk e di çfarë të duhet tjetër. Jo, këto janë gjërat e pranueshme. Pra, shumë e thjeshtë receta. Marrim ullin që kemi futur në pate, të krijojmë atë idenë. Ja dhe Po. Të bëjmë thyrjen e ngjyrave. Vetë bën ullin turshi? Apo ke bërë dikur? Jo, më pëlqen. Jo, s'ka lidhje, më pëlqen, por nuk është se arri atë më thënë perfeksioni, si thojnë të ullin, nuk arri dot, më pëlqen t'i bëj, por nuk arri shumë, edhe gjithmonë i blejt, gatshme. Fabiola, do të trazoj këtë vezë? Na kanë shpëtuar në fakt vitet e fundit, u bë më shumë se 15 vite, ndoshta edhe më shumë. Për që ulli gjende në treg pishitën ashtu të pastruara, të qëruar. Sa më përpara, i kemi bërë vetë. Po, vetë, gjithmonë. Do shta më shumë, rreth 20 vite, ka që i gjejmë dhe në treg dhe i gjejmë të gjitha llojet. Na kanë lehtësuar. Po, Fabiola, zakonisht ne kur ftojmë njerëz këtu në emision, domethënë njerëz specialistë, kisha fjalën për shefa gatimi, i pyesim në shtëpi kryesisht kur janë meshkuj. Kush gatuan për ty në shtëpi? Tani nuk vjen të pyesim dhe ty kush gatuan në shtëpi. Jo, edhe bashkëshortim gatuan, por nuk e dua të gatuaj sepse ma bën kuzhinë rromuj. Që shumë më mirë vet, i di ato vrimat vet. Nuk e pse shkruar kjo ide që meshkuj bëjnë rromuj kur gatojnë. Kur them, më mirë vet aty, marrë filmi. Dhe Fabiola ka vendosur në formën e brusketës paten në sipërfaqe që është bërë me ullin të zi dhe me ullin jeshil, të shoqëruar me vaj ulliri, me pak lëng limoni dhe veza. Ja, kemi një spatull.
Kemi disa lloje të spatulës, urdhëra. Kush të bën punë? Vezë rrezikshme kjo. Ky është një moment kritik se mund të na çajet e verdha. Dhe është një pjatë e qeshur. Mund t'i themi që quhet një pjatë e qeshur, e dashur, fiks për të nisur ditën. Omletë në shtëpi, në dhe mëndurash. Po. Shumë bukur. Fabiola, më kujtove me këtë herën zakonisht në ngjeset e mia të pushimit. Kur çohet bashortë dhe na gatuan të gjithëve si familje, se është punëtore shumë në atë. Ti bëjmë edhe po shumë bëj shumë bëj. Ti kishe bën një deg shpirtot. E bëre me vesh. Nuk duket bukur fare. E bëre me vesh. Më shumë mirë bërej, vët sa rrumujtë kështu. Po. O sa bukur. Fabiola, të lumshin duart. Faleminderit. Na kënaqe, po ke akoma për të bërë, besoj se do ta mbyllush me kaq me përstat. Edhe sa receta të tjera do bësh. U shiqu që erdha edhe dy të tjera po një. Ama ke ardhur për produktin më të mirë të mundshëm, ë? Po kaq trejnë do të bëjmë, po. Shiko, duhet ta konsiderosh vetëm në fat se këtu në studio ka qelluar njerëz të flasin edhe për margarinë. Nuk besoj se do ishte një nga ato që do preferoje. Kështu që Ulliri të ofron pafundësisht mundësi për të krijuar, për të zgatuar. Ulliri po është vërtet. Është dhe pemë bekuar mbi të gjitha nga bekovi dhe flori. Kështu e nisëm sot me bekime, do ecë mbar. A ka ndonjë tjetër për të bekuar sot? Do ta zbuloj pas pak. Do t'jetë në terren gazetari ynë Valoni, i cili do të na tregoj për kultivimin e ullinjve në vendin tonë. Ndjekim klipin. Atëherë kur jemi duke folur për ullirin, së bashku me mua është profesor Hairi Ismaili, ekspert dhe njohës shumë i mirë i varieteteve të ullirit në vendin tonë. Profesor, fillimisht na thuaj ku jemi këtu me që kemi shumë fidane po shohim rreth nesh. Këtu është baza gjenetike e Universitetit Bujqësor të Tiranës. Është koleksioni i gjitha specieve drufrutore autoktone. Atëherë sa lloje të ullinjve kemi këtu? Apo në përgjithësi në vendin tonë? Jo, në vendin tonë ne kemi të identifikuar rreth 170 varietete, forma, biotipe, klone, seleksione, domethënë brenda popullatave të varietale, por këtu janë rreth 70 varietete të cilët janë depozituar këtu për të shtuar risku të zhdukjes, ndërsa pjesa tjetër ruhen in situ. In situ do të thotë në vendin e origjinës, atje ku ne i kemi eksploruar. Profesor, na thuaj pak në cilat qytete apo vende të Shqipërisë zhvillohet apo kultivohet më shumë ulliri? Ne e kemi të qartë që Shqipëria është në mesdhe dhe që mesdheu okupon 98% të ullishtarisë botërore. Dhe duke qenë një vend mesdhetar, prioritet i kultivimit të bime bujqësore është ulliri dhe në fakt në Shqipëri ulliri përbën një nga kulturat më të vjetra më antike. Po t'i referosh evidencave ose statistikave të vitit 12 të qeverisë Ismaili, ka pat Shqipëria në trojet antare, trojet e kombit, ka pat 8 milion bim ulliri. 8 milion? 8 milion. Ndërsa me truallin bazë ose shtetin ku jemi tani, në vitin 60 ne kemi patur rreth 3 milion bim ulliri. Pra, kishte një erozion që vinte jo vetëm nga shkëputja një pjesë e territorit jashtë truallit ton, shtetit, por dhe nga dëmtime fizike, nga djegjet, nga shkatrimet e tjera, po sidomos nga djegjet, nga dëmet e ngricave, ftotit, ka patur shumë dëmet. Sot ne në Shqipëri kemi rreth 12 milion bim ulliri. Llojet e ullirit këtu në Shqipëri piqen për një herë të gjitha apo janë kohë pas kohe? Si është, na trego pak procesin e kësaj. Llojet e ullirit, pjekja ose maturiteti, si i themi ne, i frutave të ullirit është i parë gjenetik. Ka varietete që piqen herë, ka në cilën kohë, domethënë ta sqarojmë herët, publik. quaj gjysmën e dytë tetorit dhe nëndorin. Këto quhen varietete me pjekje të hershme. Por kemi pjekjet mesme që është muaj nëndor dhe pjekjet vonshme që është muaj gjysmë e nëndorit dhe dhjetorit. Shqipëria ka 2 vatra
të vjetra për kultivimin e ullirit. Vatra adriatike dhe vatra jonike. Që do thot? Brigjet e detit jon dhe brigjet e detit adriatik. Që të dy këto vatra kanë varitetet autokton, varitetet e tyre, karakteristike tipike, kanë sisteme kultivimi tipik, kanë dhe tradicion në të ushqyer. Profesor, shqiptarët sot din ta kultivojnë ullirin? Din ta punojnë fermerët? Din të kujdesen për ta? Tani duhet kemi të qartë diçka, që kultura, ne trashëgojmë kulturë për krijimin dhe mirëmbajtjen e pemës ullirit. Por kjo kulturë, ose më mirë, pas viteve 10, pas këtij është bërë një konfuzion i madh për qoftë për përhapjen e ullirit, qoftë dhe për probleme përhapjen e materialit bimor, varitetet, sidomos për përhapjen e variteteve, ka qenë një konfuzion i madh, e cila nuk është menaxhuar mirë nga institucionet shtetërore dhe që dashur pa dashur janë bërë gabime të introduktimit nga jashtë të variteteve që nuk shkojnë në klimën e vendit, ose të mbjelljes me densitete ndryshme, të cilat nuk kanë qenë fermerët, nuk kanë qenë të orientuar. Dhe aktualisht ka shumë ferma të vogla, të cilat janë detyruar të shkulin dhe të zëvendësojnë me pemë varitete që duhet të jenë. Dhe në këtë mënyrë, kultura e mirëmbajtjes, krijimit, mirëmbajtjes e menaxhimit të ullishteve të vogla në Shqipëri ka filluar dhe po evoluon. Ashtu dhe ulliri, me gjithë vështirësitë që ka, po ridimensionohet në një koncept dhe një model akoma më të ri dhe më efektiv për ekonominë, edhe për vetë aspiratat e fermës. Sepse Shqipëria me gjithë se prodhon 14-15.000 ton vaj në vit, por kapaciteti biologjik i prodhimit është shumë i madh, është dyfishi, është rreth 30.000 ton. Pra, ngelet një 15.000 ton vaj që ne nuk e marrim. Pse nuk e marrim? Sepse mungojnë ato mekanizmat, dhe cilat janë mekanizmat. Mekanizmat janë mirëmbajtje, janë të ushqyerit, mbrojtja fitopatogjene, dhe që nëse ne do të krasitjet, nëse ne do të kryejmë këto siç do ulliri, ne nuk do të marrim 15.000 ton në një vit një pasnjëshëm, po do të marrim 30.000 ton. Pra, por a dini se sa janë nevojat ushqimore për yndyrën në Shqipëri, janë rreth 30.000 ton, 30-35.000 ton. Në këtë mënyrë ne do të plotësonim vetëm me vaj ulliri gjithë nevojat për yndyrën të popullit ton. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtepin ton. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit ton, klikoni këtu.